patatet. Me patatën që kemi bërë, unë kam vendosur edhe lëkurën e patateve, e kam vendosur për çaj. Çfarë ke bërë më? Çaj. Me lëkurën e patateve. Me lëkurën e patates. Siç i lajmë mirë me pjesën jeshile të sfungjerit, lajmë patatën, mund ta lani me sot, mund ta lani me furç, që të jetë sa më e pastër, mos ketë në poret e veta të grumbulluar dhe siç i hiqni lëkurën, vendoseni në një litër e gjys ujë, ju vendosen lëkurat e patates. Që t'ja u tregoj më saktësisht. Pra çaj me lëkurë patate. Shiko, shumë interesante, se kishim provuar ndonjëherë këtë recetë. Është pothuajse për të gjitha sëmundjet bën mirë. Për të gjitha sëmundjet bën mirë. Po normalisht edhe unë kërkoj, edhe unë googulloj, po googulloj burimet e duhura. Burimet e duhura. Kemi diskutuar. Patjetër. Doktor Google. Jo, kam doktor Yulli, nuk kam doktor Google. Jo, marr një burim dhe pa tjetër ngre një telefon dhe pyes, a është kjo e duhur? Sepse dhe në moshën që unë jam më duhet. Ne dim që patatet asnjëherë nuk duhet qirohen shumë thellë, pikërisht për këtë arsye, sepse pjesa e konsiderueshme e vlerave të tyre, vitaminave sidomos A, që ka me shumic, po llogaritë ne e përdorim patatën për dhimbjen e kokës, për fryerjen e syve, për rrathët e zi. Tani imagjinoni se sa efekt ka patatja në organizëm që përmes lëkurës përthithet në të. Çdo produkt që i vendosim lëkurës kalon për 20 sekonda në gjakun tonë. Për trompozën. Po, është e vërtet. Për sëmundjet e zemrës. Pra për të gjitha, për të gjitha. Pra në një litër e gjys ujë, mos haroni, vendosni lëkurat e patates, me që unë kam një recet me patate, kam qofte me patate dhe spinaq, dhe unë nuk doja asgjë të shkoja dëmë.